Të dashur shtetar të Republikës son, në emër timin dhe në emër të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, nga kjo foltore e kuvendit shprehim ngushëllimet më të thella familjes Bunjaku, policisë së Kosovës dhe gjithë qytetarëve të vendit për humbjen e rështerit Afrim Bunjaku. Ne humbëm një rështer, por fituam një hero, emri dhe sakrifica e të cilit do të jetojmë bashkë me Kosovën përjetësisht. Në këto ditë sfiduese për shtetin dhe integritetin territorial të vendit tonë, në ditë të dhimbjes dhe krenaris për policinë e Kosovës dhe familjen Bunjaku, gjejmë forcën dhe kurajën të shiqojmë përtej vijave politike dhe tregojmë unitetin karshi sulmeve të cilat synojnë të shkatrojnë krejt çfarë është ndërtuar me mund, djers dhe gjak ndër gjenerata. E diela që lan pas shpërfaqin një plan të organizuar dhe të dirigjuar direkt nga Beogradi, për të ndezur zjarin e një konflikti të ri në Kosovë. Asnjë fakt nuk qënë në ndonjë përfundim tjetër. Prej mjeteve logistike, ushtarake, transportimit dhe armatimit, e tëra ishte skenar i përgaditur në kampet e trajnimit të Serbis, për të cilat autoritetet e sigurisë dhe inteligjensës në Kosovë ka muaj që kam paralajmëruar. Dëshmit nga vendi i ngjarjes, fotografit dhe sasia armatimit, plotësojnë skenarin i cili parashihte luftë, ndarje dhe destabilitet të Kosovës, në një rrugë pa kthim për vendin ton dhe për rajonin. Mëngjesi i të dielës zbardhi të vërtetën e plot për Serbinë. Republika e cila nisi të gjitha luftrat në ish Jugosllavi, shkaktoi mbi 120.000 viktima dhe dëboj 4 milion persona nga vendbanimet e tyre na u shpërfaq përmes grupeve terroriste ushtarakisht të pajisura, të cilat me udhëzuesin e njëjtë synuan nxitjen e një ndarje të vendit ton. Kur flitej për të kaluaren dhe domosdoshmërinë e ballafaçimit me të, ka pasur shumë zëra që kanë kritikuar qeverinë dhe kryeministrin Kurti, duke inkurajuar të mbaj shikimin për para e jo pas nga e kaluara. Por ja që historia nëse nuk mësohet për sëritet. Këtë fundjavë të gjithë padalim u bindem se me Serbinë e cila parim ka hegemonin, do të vazhdojmë të ndodhe njëta nëse nuk ndryshohet qasja ndaj saj. Një shtet që mbështet terrorin dhe nuk tërhiqet apo pendohet për të, nuk njeh as parimet e dialogimit apo të marrëdhënieve korrekte ndërshtetërore. E njëjta Serbi e cila ende sot mohon krimet dhe masakrat në Kosovë, Reçakun, Abrin, Mejen e shumë tjera duke mos e marr asnjëherë përgjegjësinë për krimet ndaj civilve, e njëjta zgjedh të mohoj involvimin e saj në sulme terroriste të së dielës, por vulos mbështetjen e plotë atij sulmi, ku shpall ditëzije për pjesëtarët e grupit terrorist të cilët u vran në ballafaqim me policinë e Kosovës. E njëjta Serbi vazhdon fushatën e dezinformimit, propagandës dhe mbajtjen e gjuhës së urrëties ndaj shtetit dhe institucioneve të Kosovës, duke shkelur mbi çdo parim e marrëveshje për të cilën ndërmjetësit ndërkombëtar u angazhuan ti tregojnë si marrëveshje të arritura. 3 muaj e 10 ditë pas kidnapimit të 3 policëve të Kosovës brenda territorit ton, nga grupet e njëjta dhe nga porositësit e njëjtë, Aleksandr Vučić dhe Aleksandr Vulin, kësaj radhe me humbje edhe u vra një koleg i policëve të Kosovës në krye të detyrës, nga grupet e njëjta kriminale, por kësaj radhe me humbje edhe nga radhët e tyre dhe me konfiskimin e sasisë armatimit më të madhe ndonjëherë që nga pat reflektimi dhe bashkërinë vendet e bashkimit evropian. Tur Serbia e Miloševićit vetëm se ndikimin e ka më të mohjen ton edhe një herë, djembe dhe vajzave të policisë së Kosovës.